Forza! Nuk do të rrish në kam, gjaja. Ullu, gjaja. Më fanë. Jo, më strim kam.
Jo, së mundraj, ose në lëviz dil 1050 djetërë. Në së mundraj një të bë me... Ashtë e një të ru më ullë. Opa, Igo! Iko Beno, Iko Beno! Muhammad! Ska kapacitet një. Europa. Falu hati momenti. Ti or nuk ka ekip që rrafta. Suxhu Sarjel edhe më bëri si mirë dhe iku mbaroi puna. Koçi da Jeli. Siam roçi. O pra fash, i smusi. Ja ku e ka bosh edhe ti. Shiko ku e që topën. A, pa Iga, Iga. Iga Ben, Iga. Kja stopën. Kukë shëqë? Gjohë. A, smarë. Jo, nuk pas një në shqitë. Ma shpejt.
Come on.
Bravo, Gozo, bravo! Se pare che sono due giorni, se sbaglia e colla. Vedete che hai due un cartone e poi... E un cartone, che c'è? Guarda me, a te, mamma. Ah, si già si buone, ma c'è in epoca. Si canto passa come la vita bimba. Come la zia, papà. C'è gol cotti, malan. C'è forte, bro. Alla mirtia, bro. Centro. Fai Bravo. Cosa cagione?
Shumë bukur synesë, shumë bukur, pjo t'yë është e bukur, nuk është me që Brazilë, nuk është e bukur. E ka nikë partizani dhe bukur. Jo, i ka nikë partizani, ka nikë u shtatë mene, ka në qëllu u shtatë mene. Rosso. Pa frikë në shqip lui, pa frikë, atë shqip pa ngrej kopën. Shqip e klenë diagonali, shqip e klenë. Bode! O zot, hape top. Po. 1-0 për Internacional. Normal. Jo, jo. E ka bërë bote. Po. Vazhdo kjo, vazhdo. Ik ben er!
Hajde, bote, bote! Bueno. Bote! Thank you.
akoma lojë, ka akoma lojë. Hajde, hajde kus. Hec vet, ma hec si qik vet. Bravo, pasa, ose ishte pisa. Bravo, ha. Shumë mirë, bravo. Mirë, adama të është sigu aji. Jo, për. Hey, Leo!
Ah.